Allah وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمان ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم لا نسألك علما نافيا وقلبا خاشعا ودعاء مستجابا وذكرا واسيا حلالا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا انك تجعل الحزن شئت سهلا وبعد فلندريم الله لنا تبارك وتعالى كريوسن سندوسن بيكسيرسن فورزوسن الجثسيس بتماتا مضروي مذا بتماتين الشتروه مذا يبرولم për të drejtohemi dhe i lutem dhe për ti kërkoj me na forsuën din me na mësuë hakon të vërteten e pastaj taj me na bërë për atyre që e pasojnë atë, po me na bërë për atyre që kuptojnë edhe të keqen të shtremten të dëvijuaren edhe mu largu për e sajna lusëm Allahun me na i qelikosë zemrat tona në dinin e ti mës me na i luhat zemrat tona në iman dhe në bindje të madhe në Allah azza wa xal. Pastaj bëj selavate dhe selam mbi Muhammed Mustafa anulejhi salatu wa salam, e cili ila i cili e la umatën në nur dhe dritë, e nuk ka kush që në kat nur dhe dritë që nuk do të gjejnë lumturinë dhe në të kundërtë nuk ka kush që rënë at rrugë at nur dhe at dritë e që nuk do të jetë prej të humburve në dynjë dhe në heret. Allahumma salli wasalli, mubarik, wa salli wa barik wa anim, paqja dhe shpëtimi i Zotit të qofshin mbi te dhe mbi shokët e ti dhe mbi të gjithë ata të cilët të ndjekon dhe të trasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar vëllezër dhe motra musliman, edhe me të temën e surës An-Nahl. Dhe më konkretisht në emrin Allahu të zëvëgjën, në ajetin 51 dherë në ajetin 62 të kësaj surajet të bëku kemi disa jete, ma shumë se djeta jete, të cilat shtjelojnë vetë vetën tri elementë, tri gjëra, tha ndryshe, pasi që i madhe Allah hasë zohë e na në të regaj më se e Allahot është krejt, që ka ka, dhe se ati në e binë sejtë që ka ka, me dashtë e pa dashtë, me qefë me zërë, s'kanë qare, të në kërjesa për në nështru Allahot, sepse kanë zëtë, në kanë tjetër zëtë s'kanë qare për në nështru, se si në krije sa tina. Gjdo është në në pushtetin, e në, në nështruar vullnetit, dëshirës të madhët Allah Azza u Gjellë. Pas kësajna i madhë Allah, pra në këta jetët vijuse, i pasan duke të sekur tri gjëra apo tri elemente. Kufri, shirku, ku ndalën nga kufri dhe shirku që kanë pasë më shrektë, po vlinë edhe se dhe kësa ditë e dhejrin kiamet, në ndëjtë cek i madhe i Allah. Për atë kohë, disa vepra shumë të poshtra dhe nivelli të për tullë njërzorë, e në realitet, gjdo vepër që është kontrështim me dëshiren Allahot, ajo është e ullë të nivellit njërzorë, por njërzit me pëshojat e ty që janë rogë dalash, të keqen e bojnë të mirë, të mirë e bojnë të keqen, se peshojnë se kanë ta mamë qima ose nësanët. Pra të arsye, zëtën, prej urtësive, matë më dha, që madhi Allah, nuk i kalon njerëzit, ha ha, ka dojmë ja majtë djahtë të majtë, sepse bredhin si njeriu në përmije gullë të madhe, ku me ndonë se din rrugën, për herë djahtën të majtë, por kalëshu rahmetë e o ka zbrit mesaj qëllor, libra qëllor, në përmije të cilës, mendja jonë, imaginata jonë, krej cilën, dhe përbi nënte, dhe kjo, apo thuj ndryshe, është peshoj e mendjes ton, para gjikimeve tona, e ideve tona, ky Kur'an është po libra tjera më herët peshoj se e mira, cila është e mirë, edhe kjeta, e keqja cila është e keqja. Cdo çoft i madh Allah na cek disa sa vepra të mëshërikve te për të nivelit të të njërzor për atë kohë thash me qëllim sepse ka dhe këtë kohë sëtë që jënë shumë nivelit të të ja për njojnë të ati nivelli që ka cekë Allah o këtu, po edhe në disa raste i këte i kalojnë me disa që shtetë tjera, që aty në shumë të sa të se bëhët në këtë dënja, e me këtë cekë Koranë të tanat të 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 që ka që do të bëhën, ju duhet me këtë Koranë të këtë e i madhë, por u ka dhënë sinjal, këtu të këtë që i cekë pra japë sinjal, të bjë një regullë, se gjde kje që cilë është nën kundrështim, me vëllnetin, dëshirën e Zotit, është e pavlefshme, është e e ullt, karakterit shumë të dhe njeriu me lezikën e shëndosh, shëndosh këthjelt, duhet a më të shëndosh të këthjelt, dohet të këndërshtoj, por kër ka të smut, e bëndë se e zëndë mirë, që kanë bu haraftë në gjahilet, ta kanë pas menë, si në kanë trendë, s'kanë hungër bari, por kanë bu vepra të cilat nesër talë i me me to, por ndoshtë alata me pas qenë me nevesat, ishin talë të sa vepra të cilat i bojnë shëqëjit ndryshme, kocodit, dhe që e tretë, që Allah i madhruar, në ështëjelon, në këto ajetë koranorë është, Kërsnimi i rand që kërsnohet shofarve, por edhe shtymja që afatizan ata shofar, se me bo zoti me i desh me i ndëshku ata, as një jo vetëm ata, po edhe muslimante, edhe krejt njerëzit, jo vetëm njerëzit, po për tyne, tynë, jo për hatër tyne, por si pasoj tyne, nda shthuj, jo vetëm njerëzit, po edhe hajvante edhe shtalës edhe bobërrecat edhe peshqit në deti, i kishë bo zoti rapsh me tokë. Por rahmetit tina i madh, i madh, i madh dhe i shtynë ja fatizan zemër. Pra, shkojmë na konkret në ajetet kuranore, ma se billahi minë shëtanë rajim themi, Allah i madhruar, thëtë, Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahin ithnayn inna ma huwa ilahun wahid. Dhe ka thon Allahu Azza wa Jall mos i bëni ju njerëz dy zotra. Pra ndalen nga shirku. Pse i bëni dy zotra? E një të vlenë edhe sëtë. Pse? A ka njeri ka arsyën këtë dënja me i bëtë dë zotër. Inë ma hua ilahun hun vahidon. Kurse, aja është një zëtë në katjetër. Me pasjen, që në dy qëka ishë bëhë. dhëtë me kanë njëri maj fort, e tjetëri i dëptë. Jo dhëtë me qenë barabarë. Qëshme nda për shtetën, qëshme kanë atë në barabarë nëse në barabarën në fuqi dhe në mundësi, po që shme qenë të bartë, të barabartë edhe në, në, në dëshirë dhe në vëllënet. Këtë dëshërën dhe qka, i dëshërën dhe, dhe qka. Këtë dënë me më shirua, e dënë me i dënu. Që Kësh, shka mënë bota me qenë, me lëgjikë të shëndosh, në kushtë të nërmale me esë me qenë dë zotra. Kurse njëri me lëgjikën e vetë, shumë të dvogën, nuk pranda në asë një proces, jetës tina, këtë dënja, me lanë dë dhe hecat njëjtë. Po gjithë mund një, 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 një. Prej një mretë, e një kretar shteti, e një kretar partije, e një kretar komune, e një antar familje, një drejtër shkolle, një kretar fabrike, ha, ha, pëse vë të tonë ka një? Në punë dynjas, njësë, krejt me të veta e që e një ka një. Në që ta njërëzë me shtu me të veta? Si në punë të njësë, me odhesh një familje, me dhesh një thirë, me dhesh një mamë, pa me ka dy mamë, shka bëhet në, me ka dy të në, më nëtarë me falim, zeshë, shka bëhet në, me lidhë të dytë. Bëhet, a kapsh me ke, qysh falim në, me ka gjemat të shtu, kur dojnë dy mamë për herë. Qysh falim në? Dhe shdo sen, gjithë kun. Në punë të njësë, në bën me ka në dy, të me ka një. I dy ti për funin, në në po, a më në te ajo, dhe mas ti. Ndërsa kur është çështja krejt kësaj gjithësie, bëhet njëri ju kaq i marr dhe kaq i cekt, edhe mërgozi më thon se ka më shumë se sa një biseda. Inna ma huwa ilahun wahidun. Me të vërtetë është një Zot, la ilaha illa Allah, në ka zot tjetër postina te bareke wa taala. Fa iya farhabun. Pra mua po thot Allah, un jam një Zot, në ka tjetër atëherë më të onë në drejtomni, mua më më bështetini dhe mua më freksoheni. Nuk i nevojë më freksoheni për dore shpërja shumë shpesh në kur folet ajetet me kase, sepse që shë keni të njohur me kase që fartë më shërek për dhe se të kësaj dite. Pa jetë drejtuar aty në konkretës, gjithmonë të kuptohemi, se kapti në kasë britë është me kase. Ata ju friksashin edhe idheve dhe idoleve. Kukur, në bojnë të keqë këta. Në bojnë të keqën, më zga bëmi prekë se këtë bë Allah për thëtë, jo, kërkuina nuk bënë mjë tutë, muë, o një më zëtë. Dërsa gurëve, drujve, tjërë, që ka së farë kompetencë e ka në Nuk është zëtë, që së ka kërë që kompetencë, për atë arsiju një kënëve mjë tutë, asë më pështetë, asë më shpresu, asë mjë lutë, asë madhru, asë madhru, asë kënë tjetër, për pasë madhën Allah të barëke, o talë. Wa lahu ma fi s-samawati wal ardi wa lahu d-din wa siba fa ghayra Allah yattaqun tattaqun dhe Allahu të shka kanë që i dhe në tokë, kretë, ti në janë që kanë që i dhe në tokë, o dhe ibadeti në nështrimi, adhurimi, duhet vetëm Allahu të drejtohet dhe askujtjetër. Apo, desa sa kanë thonë, në mënyrë të vetëm më Allahun të hetë madhëru, apo mënyrë preferua rënësht madhëru për Allahun, si të dush me rënësht, nëse është, i vetë për një zërë dhe nuk atë jetër, dhe ti është toka dhe qilë, a nuk a rëni madhëru Allahun, a zogjë dhe madhëru Allahun, me jetu për Allahun, me vdekë për Allahun, me punu për Allahun, me gjallru për Allahun, me shkollu për Allahun, ta na për Allahun, në njerës, me shkun gjami për Allahun, i për Allahun, për Allahun, më për Allahun, me agjeru për Allahun, Që ka të bëshë më për Allahun, azë u gjelë, me dashë për Allahun, me o rejtë për Allahun. Këti badetit më për Allahun, azë u gjelë, masë që është një zëtë, të barëke, vë të ala, dhe në ka tjetër. Vë ma biko minimetin, femin Allah, dhe Allahu u vazhdan tashmi a kujtu atyne, që farëve të meke se po mirë një metët që a ka dha në zëti juve. A nuk janë për prej zëtit, Kret me këta uje, me këtë frimare që e marë, me qa shofë, me qa kim para, qa kim rapa, qa në delgjojme, qa shijojme, qa preku, me qa ndjejme, a nuk janë kret me qa imaginojme, kajtë nuk janë dhërata, nimetet, mirat, zote që ka kërjuj, madhe, Allah, zogjet për neve, përgjegja po. Për nëse është ashtu, atër a nuk që i zëtë madhërojë dhe të falinderohet. E Allahu dënë dhe urdhërën që njerëzit të falenderojt më adhën Allah Azza wa Gjell. Për të rësua kujtan Allah këtë të mira, të barë kjo të ala, o ma bi kumenimet në femin Allah, nuk ka një me dhën që që ju godet juve e se keni prej Allah, pra falendra në Allah, por që kanë ndodhë me mëshrek me i dhujtarë. Thumë me idha mëse ku mu dhurru, fe i lejhi të që eru. Ju jo, në kushtë të nërmale nuk pe falenderojnë Allah. Dhe kjo piko shumë është të është të ndishme, kënë është është rëqidhë se, se tutë nuk ka njëherë për në përshinë dhe njëmë, edhe me këtë realitetin, shumë vepra, zotë ka cekë për më shirkë që farë, por shirkë në dalën kufëri, së takë Allah, a më vepra që vepra, shumë bëjnë në muslimat. Qëhë, konkretisht. Uaj, thume edhe mesë se ku më dërru ve i lehi të gjërun. Nuk ka një metë se keni peritë, së shpe Zotit po që ashtë është. Cilë dhështë të thuj që Thumë edhe mes se ku mu durrë fe i lehi të gjë erunë dhe kërë i godet ju vë dëmë, dëmë, smundje, fri, vdekje, humbje, shkatërim, pësim, do një farë bela që ndodhë, shëndetan, familja, pasu një e ku dhe të qofta, dikon e që nuk i këthesh të zotë, kërë i hupë shpresat e tjertë, kërë i hupë shpresat e tjertë, s'ka kush një mënë, zotë. Me bu më i që në aeroplanë të metra në atëko me bu kur ka aeroplanë ka në dridhet ma dhe sene, kush nuk i drejtojë as pilotit, as në thote namaz babë, veç o Zot. S'ka mos kryqës në mëna sikur kush mot fal Zot e ke tron. Kër kush në dynja as kujtohet me kap kryqën me kap ato me ka ha ha mo s'jam pesh kur xhon. Kuran zar. Kuran zar. Pra kuran zar i drejtohet Allahut. Mirë po vazhdim. Thumë dha kashaf dhurr ankum idha fariqu minkum bi rabbihim yushrikun. E Allahu kur alargon juva te ligje çka çekeni çka i person. <tëmë> të të o halargon, ti dhejto e shasë zët një më, që ka thonë Allahu, këse jetët tila ka proizoti shumë të, shum të barekë ta o tala, o edhe reke bu fil fulki, da u Allah më këllësin e le hudin, filem ma në gjahëm ilal berë, edhe hum ju shirikun. dhe kër huj për më shirikna ata kanë bët tregti, rektiv, kanë shku në Afrike, kanë shku e një menë poshtë herme dhe janë që dallt, më dha, daltë më detit, dalt, Ata in të, in të friksuë, e në të rënditin friksu e kam që zotra tyre late o al-Ozza që kanë lana ata qindra zotra në përmeke në përshtepia të tyne dhe më fiset arabe, ha, nuk i një kur kurgjo, dhe i drejtojnë Allah. Mirë pa Allah pa dhe kër i shpëtoj me qesëm në stëm, u në alëm valët, dhe hëvë arin me prek stëmën e detit me kam veta, edhe hëm ju shrikun, prap këthejnë bëjnë shirkë. Prap këthejnë bëjnë shirkë. Pra, njerëzit pra, që farë këtë rast, po thati madhi Allahu azza wa jall, ju tuni mëte janë pe Zotit. Pse se falendron Allahu, ne dhe ju vetëm kaç. Por ju e numroni vetvetes se jeni të pavarur, të panevojshëm për Allahun e, vetë vetës, e panvarur, pan evaishon, Allah në madhruar. Për pas kur ju godet ndonjë zar i madh, siklet i madh, ndonjë dëm, ndonjë ndonjë bash fatkeçin, ndonjë bela, diçka, musibet. Dhe në momentin që ne u ndihmojmë, do u përgjigjemi, u shërojmë, u largojmë atë bela, ju prap kthehen në sherr e këta tonë shqip musliman të tonë nuk thejene në shirkë, tha shirkën adalan por kur janë zarë, tonë hadhorin të, të modën për të ke punë shumë është problem me hadhoru zoti kur janë zarë e mjëri kur janë qef kur i lirë kur i lirë Pra të arsye për nga ka thonë, ka thonë Allah në ditë nëse më njefë zë robë muë, nëse më kujtonë kur ashtë i lirë, i lirë fjala i qetë, nuk është i smutë nuk është i friksuar, nuk ka bela, ja, kusht e normale. E një afrobin tam dhe përgjigjem kur anza. Sa për kur anza edhe të çfarë po i lutën. Ja për kur anza, ai badet të tani lutën, Allah dhe mushrik ti lutet. Por i badet i mirë ka njëri i qet. Ta'arraf ila Allah fi r-raha, ya'rif ka fi shidda. Hadith tjetër, një fe Allahun në rha kur i lir kur kur i qet kur. Ya'rif ka fi shidda, ai të kur i intenzar, ai të Po s'ka mundsi me ratë në vështirësi pa ditaj, se ramja jote në vështirësi me kadertin dhe me dietina. Ë ai gjindet kur i rizar. Pse se ka harru kur e ka në lirë, të madhen Allah te bareke o taala. Pasta i madhe Allah azza u jalla thot li yakfuru bima atainahum fatamattu fasawfa ya'lamun. Në këto vepra këta të shofarë, bëjnë i shirkë Allahot, se pranohet e i badetit t'yne. Në pranohet i të e shkurien, E kur i lirë mi bo zotit shërk, la ilaha illallah. Ata me këte i bojnë zotit shërk të barëke o të ala, fe të me të u për nashët. Knaqëna, knaqëna, La ilaha illallah. Ane, për mërë menja që keni mirë. Cëllë dhe dhe kufri dhe shërku tjetë, e lej dhe kufri shërku me miliona në këtë dënja. Cëllë dhe lej kufri dhe shërku, Ja, mërmenja se keni mirë, Kull të me të u. Fës, fëtë me të u, knaqët. Knaqët, për e se kini mirë me shtu vepra, me shtu bindje, me qatë fejme, qatë ideologi, vazhdo në knaqët. Fësou, fëtë alemun, mirë për në kini me ditë, mirë, kini me ditë, ju kini me pa. Kërsh një me rëndë Pra, për, për. për. për dëtë zëtë me thonë, urdhërani, grahni. Me të fjallorit grahni. Ja mërmendja se rruga ju është mirë, grahni vetëm se keni me pa se cilla rrugë është e mirë. Keni me pa. Rahmet e të madhe të Allah. Nuk ka ja që shtu, ja në të shkatëraj. Jo, nuk e shkatëraj në Allah. Pra të vjen kjo pjesë e të që thash. Allah u shtu në rëmë të vetë. Se për me shkatëru, se kish falë heqë. Dhe për me shkatëru, e kish katëru më botën mëti, me gjëna katët e tyjnë. Dhe për me shkatëru dhe për me dënu, e kalan botën tjetër. Se e botë, e botë dënim, shperblim, shkatë të, të A të vëshë dy fjallë, denim, shpërblim, që e përfshin, gjeza të lëgaritje. Kaqë. Për dire në këtë dunja, ka denim, ka shpërblim, ka pun, ka këtu shumë shumë sene këtë dunja. Në botë e tjetër nuk ka. Pra të cuot, jo më lë gjeza, jo më lë hesab, dita lëgaris, dita shpërblimin, dita gjezas. Denim shpërblim, s'ka më shumë shpërblimi o fjala e shpërblimit vërtet mbetet atje, po dënimi i vërtet mbetet atje. këtë dënia e pjesërishme. Fa sofa ta keni me pa ju mirë. Po keni me pa. Pra të arsye ne do t'i themi aty në që nuk na besojnë dhe që na luftojnë, do na kundërshtojnë, ani bregrani ju. Ne, jo. ne mundal nuk e kemi njët. As me hesh nuk e kemi njët. Se kemi obligim me u tërheq vërejtjen. Por çdo sa na shtaj e pa të pru, aty të pika tjera janë, hapa tjera, tir a me hesht krejt na mm on rrugën tam den kja me de kur me sa permana zjas bardh nuk muj pa ta te hek vretin smoj pa po nus, smoj por me gjithatë me gjithatë ti ki me qendru i lir urna vazhdo a ki me pa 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 ki me pa ti ki pa se kush e ka mirë dhe kush e ka keq pra tarsi allah ka thon fa men shaf el yumin wa men shaf yakfur kush do let besam ra kush do let bakufar zgjedh çapo do Të ka përmeni e me bo kofër, kur du bë bo kofër. Psa për të më të në islamë të që bo kofërë? Të ja për të lëftë në islamë të ja përmeni në dënë, se islamë i për vëdës që bënë të, e lëftë në dinin Allahu të zëvë a të në të mërë mene se bësh ma i mirë me kofër, kur bë shë bë pejsh të ashu, kur në dinë mëshe. Fëmën shënë fëllë ju minë, vëmën shënë fëllë jekë forë, pa thëtë Allah, kur Këni me, pa, me, pa, me pa. par, pak, këni me pak, këni me pak. Kjo ishtë ajo pika parë që Allahu në shtjelën këtu paka jetë në dalimi nga shirkë. E në e dimë se nuk ka sen që Zotë i o më shumë sa shirkën dhe nuk ka gjënë koran që Allahu i kushtën më shumë rënsi se sa largimit shirkën dhe së pasrimit të uhidit nga shirkën, zëtë për përta ka zbitë korani, për atë arsye sjell si ajete shumë i madhi Allah te bareke o taala se çështja kryesore për të cilët njerëzit janë krijuar në këtë dynjë. Pika e dytë që na e cek i madhi Allah këtu thash këto ajete janë disa vepra tepër të ligat të të cilat i kanë bërë me kasi. Në atë kohë anë pse edhe sot ka vepra të tilla që bojnë njerëzit këtë dynjë. Fatallahu azza wa jalla u e gjalu në lima laja e lemu në nësibe mim ma rëzëk në ahëm. Një për tyne, që fart në vend se me falenderu zotën për të mira që ka dhanë Allah, për shamut ka dhanë zotë i kurban me prej për Allah a zotë gjelë. Ata i bojnë i shirkë Allahut edhe i atë dedikojnë edhe idhëve dhe idoleve për pas të madhe të Allahut. Allahut Allah është fornizusë, Ai është Zot. Kreç ka ka është prej Allahut. E ti është njerëz që si bën Zot të, të shirk. A koma belon këtë dynjë, se sa Allah është ai që ka dhënë këtë ujë. Dhe të vënë se të thuj Zotit faleminderit për ta ujë, shkani thuj idhëve dhe idoleve dhe diellit të hanës se dikujt faleminderit që ma çova këtë ujë. Ka diqë kanë këtë të Allahu ta që në ta që natën, ta që të tërën, ta që dim, ta që verën, të shka të tja dhe rënë, e më dhe rënë, ku diken, diken rëna. Zët, edhe të mirat e zotit, e për diku i tjetër. I bënë shirkë Allahu të barë kërë të alë. Ta Allahu, i letus e lunë në makon të më tefteron, pa shë Allahun, pa bëzot i binë vetë e vetë e barë Letus e gjithë sëse papik dëshimi keni me u pyt, amma kun të më për këtë iftira, iftira shpifje, që pja banit ma dhe të Allah Tri përforcimi ka silë për nga anët gjëfësora, ata që janë në gjuhë, në gjuhë arabe, ata që janë në gjuhë, në letërsi, është për spesifikave të sajna ka shumë përforcimi gjëfësora. Një për ty në kërë bëjshbejnë, Wallahi, billahi të Edhe si e lëvavën vë, jëve, Wallahi, billahi të Tri shkronja e përfërcan. Edhe ka sa në tjera, që përfërcunë sigur se këtë rasë Me përfërcu që nuk ka asë një pikë dëshime. E Allah i madhruaj këtë gjuhsore, gjuhsore, për përdor këto gjëra gjëfësore, elementit gjëfësore, për të vërtëtuar të e ndëgjusit, se fjallë Allahot nuk dëshohë që është e vërtetë, se keni me u pyet për këtë iftira shpirt që bën Allahut e për i gjithë në Allahut me adhuron dhe kanë për pas Allahut madhruar dhe një pjesë të mira që ka dhënë Allahu pja dedikoni dikujt tjetër për pas Allahut azza wa jall. e para, e dyta. U jaluna lillahi albanat subhanahu wa lahum ma yashtahun. Një pjesë e çfarëve me kasë në fisëve arabe, në rëthin të mekës, veç ti, kanë qenë dy kabile, Khuza dhe Kenane. Thejshin se me lachet janë bia të zotit. Një strand, por jo të në arabe, pra disa fisë arabe, thonin se me lachet janë bia të Allah. E Allah për të, vëgjaluna lillahi lbenati, subhane, ata pjam shtetin, pjam gjesin, Allahut bia pjam gjesin, subhane, Allah është i gjveshur, Allah është i pastërt, Allah është i panevej shumë, në ka nevoj Allah së për bia së për bej, të kryshtar të kovin një gjesin zotit bir Arab të kanë gjitë zotit bia tje, E Allah, as nuk ka nevoj për bijë, as për bijë, s'ka nevoj për e vladë. Së kur thush ka nevoj për e vladë, fjalla nevoj para qëtë mëngësi të ajë nevojtare. Fjalla nevoj para qëtë mëngësi të ajë nevojtare. Nevoj ka njeriu, nevoj ka hajvani, nevoj ka shpeza, ka shtaza, ka nëpem, ka gjëshkush nevoj për pas të të Allah. Allah është të pa nevojsh. Se të thush Allahu ka e vlad, dhe me thona e ka nevoj për bashkëshorte, për qiftin tjetër, ta në ka nevoj pas një femi, kja është mëngësi. E mëngësia nuk i përket kryu se të nuk o zëtë e që është i mëngët. Se zëtë me qeni pa mëngët, a a të nuk është absolutaj. Kërë është i mëvarur për i dikut. Për të arsyë njeri është i mangët se ka nevoj me hangërë, me pije, ka nevoj për, për të tjerë, për element të tjera, Allahun nuk ka nevoj. Për. për mësë me më zxatë shumë, pra një pjesë arabe thënin se Allah i madhruar vërtytet poshtë të liga, ka bia, së pëhane, o le huma e shtë hunë, zëtët i thojnë të zëtë ki bia, e për vete që për thojnë, për vete për thojnë, ja, në nuk i dojnë a qikatë, në dy në e zotit a i ka qika Te ata ja që spedan për veti pja zotit e ata që spedan për veti penalti. nolti që shbën e të punë që shbën e të punë o le hume është të hunë sepse arab të dënin djemë qikat nuk i dënin arab nuk dënin arab të qikat pra të rësujë tash vazhdim të regan pra ma se cekit cilë si shumë të poshtë të rëtyne sa ta e zotit të bareke, o të ala, subhanahu wa ta'ala, e veshën cilësi të mangët se zoti ka bia. E Allah i madhru, për thëtë jo, për veshën i zoti kësë cilësi, la ilahe, illa Allah, për thëni se zoti ka bia, në vetë të regën vazhdim, se për vetë i prajzgjën në ndjemët, e zotit janë veshën i qikat, po mirë pësë arapë nuk e dënë të qikat, E të regan vazhdim të ashtë një cilësi shumë të kjecë të tyne, këtu ku dishtë amonalën e ma shumë, të ligë të për të poshtër dhe ju njërzore, e që ka qenë varrimi i vajzave të gjalla kur kanë lindur arabit. Me varros të gjalla, me varros njëre vladin e vetë. A qëfar të ka rejtë bjenë, e ka varros për gjalli, a që ti bi, ca i, i gjenije, gjeni femëro që i si gjeni, për nëjse e të me la që këto bia, për janë veshtë madhe të ta. do atë që fërt për ule Allahu më në zëllë Të barë kjo të ta. Allahu në e në gjendjen. Ima në gjenëti që e përshkruun Koranin formën gjëfësore, sa bu, kur gjendjen e një arabi, kur i kanë dhanë myshde të lindi gruja. Për para, po din ku ton. me minutat ka zgjuar kam lind. Kët më halla mervesh, kët katuni, kret diaja. Bile me telefona me internet, na kontinent na ton këtonë ditë, se na lindi ajo. Për para s'kem ditë sana. Ti ben pa çum ditë, se prindi mos burrës ka ditë sana. Vesh kur ato shtëpia ndal të, të dera kanë marrë mysh de mysh de. Çka bon? Ato shtu më halla, hej zot çeçëri ora dhe po shtu shpia, po të kanë, dhe jemi kan më marë ka. Edhe kanë dalë, kanë marë njërit myshde, po dhe kanë marë në perara, se kush ka ditë, kush të shku në qarëshio, shku të dikon më le me pritë, kur djenë, me marë myshde, se ja ok, so, ka falë zotin e vlad, na ka gëzuj me avi Allah, a e donë se bëna shtë nga të këthyë në akshëm. Po kanë për rrugë, dhe ku se këtë tri, katër, dhe të pesë kura ardë, le me dalë, mi ka gëzuj me marë E Allah për në me këtë myshde, ta që shë ka një arabete, pë O e dhe bushire ahaduhun bil untha, dhe kur i pët myqde përgëzohet dikosh për e tyne, dikosh për tyne, bil untha, i pët myqde se, na fe me ta fali zotit shik, pa ta ka dhantë lindin një vojz, au, dhalla vajhuhu musuadan, wa hua këdhim, i nëzif tëra tëla hi e zez ju ka bo ftyra. Ka, ka për mu që pas ka qëtë. Pa, që i këm lindja. Ima gjeno, kur të nëzijet njëri me dha një lajmë ma tëftin këtë dënja. Nëzijet në moment ndryshon qëherën në ftyre se bohet i zi. Wahua këdhimun, edhe të shleqë është qëherëja zezë e, zez e ftyrës, Po edhe mushet më lef shumë Mushet më lef Ndaj sabist pas të të cilot Ja ka falë Allah Qes farë cilë i bën jetës Të shtëndosh Të mirë bia Po gjënohi I ati fëmija që vajz Të sen s'ka atë Pësë është dë vajz Këti nëzijet t'yra, Edhe mushet më lef Fort Fort jetë min el qaumi min su i ma bushirebi dhe i kem shepet pe njerëzve prej përgzimit mysh dhe stkeqe që ka dhëmë të kush mysh dhe pra më nëtë me më shep prej njerëzve mës të marrë në vesh njerëzit që më linë dhe vajzë marrë marrë me marrë ma mahalë dhe shok të njerëzit e të tjerë që më linë dhe mu vajzë E ju më ala hunin e mje dësuhu fit të rab, ose e man vaj zem por aq fërt në nëqmuar e man, sa që as dën me përqaf, me përqaf që shprehe, në shkëllëm që atje, as me i ble, as me gëzu, as me vesh, as me dhanë trashegimi, që është që është që shumë më rëndësi, që këta kanë bëhe bëshën haram trashegimi, edhe e në nësman një në vajtë zënë që atjet dikun mas dek, mas shekosht e mas të mërëve shkoqije ju një. Pra se nëse e monin, nëse e monin gjallë, e monin vajzen shumë të nëzmua, e mi e dësë hu fit të rabë, ose shtin gjallë dhe krej, e la sa e ma jahkumun dhe sa ketë kanë punu ka vej për me kje që në këtë dynja, sësa me marë e me mytë bijat për se gjallë, ila, ilahe illallah. e kanë bo e ta, e kanë bo. Pjesat dërmu se e fiseve arabe, jo shdo përsen, por shumit se atyne kanë pas tradit kur që të gjendë ka përshkëri ma dhe Allah. Pra tërsi Allah ka thonë atje, vej dhe me u dhe të suilet, Bi ej dhe mbin kutilet Dhe ndit gjukimit Dhe t'in Allahu krejt Po edhe ato qenë fut Gjallan dhe Dhe ato pysin o zët O zëtion jo, Bi ej dhe mbin kutilet Me qfar gjënahin e na myt o zët O kalzana zëtion jo, Na përdojna me dit Qfar gjënahin jo, për nëmna që prind jo Nështini për gjallan dhe Ishte gjënahin joni që i lindëm lindëm në vajza Ishte fa i juni që ishim në vajza, pëse në më të në printet të neve që ka, bon. ka më mërt të mërtë ma? Fiset, që thash shumit, se fiset e vërabe kanë bon një gjatë të tijlë. Dësa për i tyre e kanë kan zane dhe islamin dhe lhamdullillah që kështë e mispastron njerëzit ka qenë një kajsi bin Asim në Minqari, sahabi për e gamerit alejkës selam dhe për disa ansar të medines përbojnë laf për gjahiljet që që kanë varros njerëzit bëjat e tyre për se gjallë këj kajsi për thëtë pranit për e gamerit e të shokët për e gamerit për këllëzan nuk ka bo vaki më mlind më lindë më vajzë, e që nuk e kam shti e në dhe. Krejtë që më kanë lindë vajzat, në dhe për zali kam shti, për pas një vajzë. Isha në rrugë, dhe kora ktheva, në rrugë, të rekti, një mujë dy mujë dhe, vajzak ishtë lindë, gruja e me meqme, në no, në no, në no, në në Ma ona është tjetër për e vlatë. Qa me ba? Linë thëmija, i thët vazni vetë vetë, dojve të qikës. Nuk ka pështim që i ka jemë. A i ka me shtinë dhe. Ka me mamytë. Merë më, më në Për më shjefëm. Pa i dojnë ata. Së duke kanë që një kabile tjetër, edhe kanë marë qikën. Kora këthy aj, edhe vetë grunë, hati grua, ke lindë, Po, thot, ka një kotë mija. Thot, ka linë të vdekën. E, thot, e kemi shtjen dhe që me të prej ty. Nuk e s'gatë këmë, më kurqë. Kalojnë disa vjetë. Qi ka Po, ju rritet më bësh shumë e madha, më rritet 5, 6, 7, 8 vjetë. Edhe, ndërku, shkon kjo të dajtë të vlazninja vetë, edhe, thot, e murë qiken, erë të shpjë. Kër e rëtë të shpia, e ka marrë kë gruja jemi, kësh marrë, kësh lidhë, në bestekë, në do lullë a naltë, në farë qafore, në festën të mirë, të kuj keme pa. A shë i gruja, kuj në kje që shënë e mirë koka. Pa thë të të në në kajtë, të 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 me të atë të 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 nuk u mujt me të kallëzu, sepse këm ditë që ti kemi shti në vejpër të shalë. Dhe i të regën të regimin, ja këmë dhe vlaznive, kështu, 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 kjo është e hjuna. Për e zetë zotit, për e rujnë atë qikën, më zga përnë bërkur gjë. Dhe kë, fillim e shtë pajtam, me rujnë qikën. Mirë po, prapë, e ngreha jë farë, i njëra unë sa vete, gjahiljeti vetë, që është bojnë tjetë shëjtanë, është i gjallë, nuk vdes lehtë e djetë, dhe dhe një ditë e mora ti që tash jetën të nana e baba, dhe këtë të kjo baba e dhe që ka fillan me tu me prendë. E mora dhe ti dhe që ma vesh i mirë, se kam pas të radita të kur kam desh me shku me gjutë gjallë dhe, e kam vesh në teshat ma të mira. Thët e mora, e të dëstë buk bukurune që ken, e mora për dore, edhe dola në shkretin, edhe pja hapi një grob me dhe, me shti qikën e në dhe. O në thëtë të shtia që në dhe, qika po luvët o bob, a me zalë më mlua, të nuk di, ata se kurse, ata vete boj një gjatë til, a je tukish, për thëtë bobes, mënyrë për gdhelse, këpër këtë regon gjarë me e ka ndonë gjahiljet, dhe të bobë, A me zalë më mlu me dheja, Thët, onë nuk më shumë fëllë kur gjë, që më thonë të tërsem, për përse e më lejshem, vazhdejshem më me zalë, ajo të thonë, a më zalë për më lëna, a më zalë për më lëna, dhejre se më lu va i hu për zani, edhe vëzit qika, edhe këtheva të shpija për qikë. Pegamir Alehi Salatu was Salam, janë i si me kajt, edhe për thët, ajë cili nuk më shiran, nuk më shërohet in le men la jërham, la jërham. Ajë që nuk më shëran, nuk më shërohet. Pra, si më shëran tjetë, nuk më shëran ty, i no madhi no no all, Allah të barëke, o ta'ala. ahla. Kjo është një prindjarje ve shumë të mërshme. Por ka pasë burrat mire dhe të herë, mëslimën edhe ju mëslimën, ka qenë e sa asa atur binagjia, Kë Në shpirë të kanë dje se kjo e cilësi shumë e keqe me mjë të vlatë. Dhe kush ka lindë vajzë, ka thonë të njerë. Mëse mëtë, onë e për paguj. Për shdo kokë të vajzës, i ka thonë ka dy deve. Sa që, ka shpijeve, që i ka bëhë të shpia e vetë, në që në të dhe të vajza. I ka pështuë, pa i mjë të njerëzit, i ka thonë ka dy deve. A, jo mësliman, por për, për ndjenjave të vranshme, njerëzore se varrimi krijesave të Zotit me varros njërin e gjallë është pe krimeve më të mëdha. Është një rast tjetër edhe më një i thjesht. Në njëri sahabi pejgamberi alayhi salatu wassalam O bo mëslim më në portan kohen për rëni mërëzit shumë. A njërë kë ka belak, ka siklet, dy njëa me ka lumë të esëmbohet i lumë të. Dhe të dere sa pegamere thajtë ja, ja, fulan, pëse për të shumë në ty gjithë mund të përzishma, bënd të më neve, kiti gjithmonë që ka ki të gjithë mund që e mërzit shumë? Për thëtë, ja, Resulë Allah, unë e kam bëhë në gjahiljet një gjuna, tutë në zëti, kur s'ka ma falë. Kur? Allah, unë nuk ka ma falë, që farë gjuna e kam bëhë në gjahiljet, anë pëse në më hinë islamu në? Sepse një kërë në islam tash kuptan, maherë, të ashtë kuptonë më që ka bon më herët në gjahiljet. E që shme ka i lumë tënë? Që ka bon? Që ka bon tjertë? Që ka bon tjertë? Edhe dhe është danë dhe thëtë. Pega mirë thëtë, të, të regamu për gjënahin të ndja Resulë Kam qenë për atyre të cilët i varës në të tyre për së gjaldhë. Dhe më lindi një bi, shumë nana vetë më lëtë, mëse mëte, mëse mëte, mëse mëte, më mëte, mëse mëte, mëse mëte, mëse mëte dhe e ngova dhe e lash. Dere sa arret vajza. Arret, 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 së të në vajza tira dhe bë për martes. Kura bo për martes, e bo në zotit mirë të buko, o zotit. Ja nëse në më ardhë më lipë dë njëja, ja? por nuk më mërë kemenje, që shënë vajzën të më një dhëtë dikujna. Injerans. Në në tjetër të tjushë në vajzën në majtë të shpia. Injerans. Shpo majtë të shpia në vajzën? Pa të shpia vajtë dëkuj në vajzën. E ka nëmru shkelit në derit. Pas të e ka qenë të arat në të ko, luft ratë fisnërët, kabileve, kur ka nërë kabile me e fort, apo edhe mësë ka ka me e fort, i ka sulmu natën, edhe i ka në korë, i ka në mytë, i ka në mytë burrat, s'kan qenë të mëdha kabile, dhe të pas më shtuara tenda, kasolla ku 2, 3 dhe 50-ta, i kanë myt burrat, edhe ua kanë marrë gratë edhe bijat e tyre. Tash tani kujtosh më ka thënë bijën ta mbaki, ne servien e kabile dhe më merr mash njerëzën mua, ma më mirë të myt me durr të mia unë. Njerëz të marr. Po nuk është një sikur më ta bëj të kush më dhon se më bëmë durr tua. Por ja shejtani ka zbukuru për poskopret edhe shirkut, shumë haram edhe kthia pe ty në kryet kësiave është edhe kja. Se dhe qoftë, këthat, erdi koha martu të qikën tem, që shmi adhona në dikujna të qikën tem, po dhe që shme majtu në qikën tem. Një dit, i thash gru, se i gru, o më drejt që jam më kapi, thash oj gru, në ma qikën i mirë, se për du me shku me të mënajt e dojtë e sajnë. E një të gruja, se janë djejt i shpirë të gru, se du me bëjtës, A për i zetë zëtët më së më Rume e manetin. E më tha, e më tha, e më tha, dherë sa e dhash besën se nuk kam me bo asin të keqë e më s'ki dërtë. Dhe e veshit qika për mërtes? E veshit qika në mirë, e zbukuroj, edhe mora me vete dhe dola. Shkova hudhës, të kujtu, qysh me bo me mytë qika O afrova pra një bënari, sa ta se kanë shtinë dhejë, ose kanë afru kërë kanë afru të këndëbënara në shkërtinë në sahare, kështë për këtë hyrë ujë, edhe ka shtë vëtësike në poshtë ka dhjullë, a ilah, a ilah. Thot, të ka dzu, la ilaha illallah. Thët, afru atë një bënarë për këtë hyrë, për, për këtë hyrë qike në këta, e vrejti qika. Tha edhe më kapi lidhë qika, o babë, mëse humbë e manetin e nanës. Nuk i thënë të ngrata mëse më por mëse the, mëse humbë e manetin e nanës, ti e dhe nanës, më dha, dha, dha nanë mu e manët në dortanë, më la, a e dhe besë nanës, pëse për e thënë besë, në ruje e manët e nanës. Tha vëzbuta, nuk mund të me gjuhë. Këtë qërë qiken, këtë pusin, pusin. A për qike, a një herëtot, që për gjuhë, a për të më kapë dhe në lidhë, bëpë, në ruje e nanës, në ruje e nanës, e anisi edhe a n Qa po do në babë më mba? A po do në më mytë? Tha mërë Edhe lash. Por prap në kapja i drejt që jam, a i mdhefi fort edhe ma nuk këmë di që a përbëjnë, dhe që këmë ka për vajzën edhe të këmë dha zërë. Pusat kanë qenë për trash për toke, nuk ka posë a farë që kemi një fërë. Po edhe me pa, se baba është me ma dhe gjunë vajzën e vetë thët edhe gjuva, vajzen, fënd, pusit, bënarit atje posht, aje të shku të thonë, bab, e humbe për manetin e nanës, o myte, o myte, dhe dere sa i në alizane, sa edhe në ktheva të shpia. E myti që për martes. Pigamera lehi salatu o selam, tha, me pasë qenë që e dënë i dikonë, për mkatët që i ka bojnë gjahiljet, pa këshamyt, të dënu se shala. Pra të shamyt, të shahje kryt, por në këmëj me i dënu njerëzit për mkatët e tyre të cilat i kanë në bojnë gjahiljet. Kështu ka qenë edhe shumë rast e tjera të mërshme, gjendë e atyre arabëve, pra të arsye ka në hadith për i Alehi Salatu o Selam, se edukimi i vajzave është ma se vapë se saj djembe, aje, aje njëri cili i lind, i rrit, i edukon me tërbije të mirë tri vajza që ka thonë, e ka gjenetin e një grua një Resulullah për edhe që ka dy, ka thonë po edhe që ka dy bia e ka gjenetin dhe se bën sabër ndaj tyre edhe bën tërbije dukat e dukon të mirë vajzat e dukon vajzat jenë të mirë edhe të mla por janë në fake huj zoti kështu i ka falë dhe lhamdulillah këtu në ligjet madhë të Allah të barëke vë të ala janë kënatsi e zotit për prindin dhe për familje për ata muslimane kërë vitën këtë gjanat që i vrënë zëti dohet me pajtu me kaderën e caktimet madhit Allah Az-Zoqen e dohet me dargu atë një rancë për vetë vetës e familjes dhe shëqëris se i vajzat dhe vjerën gjendë më të mirë gjendë e kanë vendin e vetë vajzat e kanë vendin e vetë as njëri nuk mundet me nëzanë vendin e tjetërit as të prindës i prindë, si prindë. as familje, as shëqëri se cilë e vend. e ka vendin e vetë. E Allah i madhruar ka dash kështu. Sa hi djali ka shumë gjama shumë më, më rëndësi, por dhe vajza shumë gjama është më, më rëndësi se sa djali. Pra vej e keqe, e që farve të mekes, Allah për javë, cek të vepra, pra, të atë karakterit shumë tullë, thash, kanë qenë gjahiljet, po edhe sëtë, edhe sëtë njerëzit mi mjë të mjësi pletë në për edhe sëtë minë me shpirtë në barkë, e apë në këtësinë, në salatë të nëzjerë sëtë, Kjo është njëjt, se ka shpirë, të vetës pëndim e fol, e bëjnë ka të harame njerëzit, fundë shumë tullëta, anë i për nga ona shkëndësore, për nga ona teknologjike, për nga ona shkjenës teknologjisë për gjësi, ka nesë njerëzit edhe kanë shkuhe. Në Nal bukur në alë të qilë, por truni këtu i tyne dhe zemra tyne ala është të ndrëshkët. Se s'ka sen që s'pasë rënë zemrën, për pasjales la ilahe illallah, nuk ka, teknika dhe teknologjia nuk e pastër zemrën e njeriu. Është pastër në fjalë la ilaha illallah ki Kur'an, çka ka pastruar kod pejgamberit. Imagjinoni kjo gjendje me qenë të arab. Tash kur vjen Kur'ani në mënyrë të prerë, nuk ka pas kush të shef nëna sa munuë. Sa munuë me nal ka arrit deri sa ka boci ka për martes, prap kur e ka kapa i par, ai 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 dreçi i fort e ka myt vet. Kan qenë tash çit veper gjithë faktorë dukurita atë që pse çim në dukuri këtu ju dukuri shumë negative tepër e përhapur duhet me një herë me kaput islami edhe mënyrën më të vrazhë edhe kafit funmo dhe derën kiamet nuk ndodh një gjë e tillë te musliman me varros musliman flasë me iman që me iman që besojnë Allahun dhe ditën e gjykimit dhe me varros bija të tyre gjallë kthehemi te ajetet koranore رأي ماضي الله عز وجل بثت ألا سما يحكمون أه مو سابونت كتير بوينتا بنت جكوين ساكت بوت جكوين بس ينبيا ممارا لا إله إلا الله للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الاعلى وهو العزيز الحكيم أتت سلة نكب سوء أهريتنا إذا إضيطارت شفارت أتا كان فاند كتش اتا كان كفر اتا كان انيرانز اتا كان شرك اتا كان جاهليات ولله ولله المثل الاعلى الله سبحانه بمتمير تبارك وتعالى وهو العزيز الحكيم الله عز وجل انشد يفورد ذا يورد فتشيت ماذا ذا ماذا برا يو يا رب شتو بيا gjenini femërore, ka që farë për urreni, sa që për i varrasi për gjallë, ndërsa për i thëni Allahot se ai, qëta që për urreni ma shumë të i pjanë gjithë një të madhë të Allah të bareke. o Ta'ala, la, ilaha ila, la, a ka ma i një randës, a ka ma kofër, a ka ma shërkë, se sa një gja e tilë, fa stëftihim, e li rabbi ke lë benatu, e li humë pa pëtja ata, a një zotit, zotit të njën bijat, e juve të njën për veti për në një Zotit, pja me është një bia të la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, dhe ka thonë Allahu, wa gjallu e al melejket e ledhine, hum i badu rrahmani, tha. Dhe me që të në robë Zotit, dhe vëtë i kanë botë gjenis fëmërore, se kanë thonë jenë bia, kur të bija, bia, femra, gjenis fëmërore, e tani kanë thonë jenë bia të madhe të Allah, të barëke, u talë Allahu jun, është i pasër, nga shdo e mirë që e mëshin që fatë. Shkojmë E që thash është shtymja që afatizën i madhi Allah Azza wa gjel njerëzimin për mkatët dhe gjënatë të tyre të cilat të bëjnë. O leu ju akhidhë Allahu nëse bi dhulmihim ma të reka lejha minda betin, o lakin ju akhiruhum ila e gjelim musemma. Me pas qenë Allahu që në dëshkan njeriun për mkatët që i bënë, gjdo njeri për gjdo mkatë që i bënë, Jo njerës, ma të reke, nuk do të kështelan Aleha më ndabëtin as një shtaz e cila e në tokë Nuk e kështelan Allah me kitë tokë Shka tha njerës, për po ka tha shtaz Shtaz nuk bëjnë gjënohë po së bëjnë, për po dhe shtaz e hanë për i gjënohet njerët Se njerës e për se pojë, kështë ka Allah me kamë Në që dënimin, si bazve prave që i bëjnë Hë, sa më tek këna lypë në më në bëzë dhëtë e me tokë Sa më të nga dy për të qenë paraneve, si shë marë të nga heqë, Se është shkatruar ta para neve gjithë këto armati, është shkatruar dy jaja për, për gjënat që kanë bërë. Dhe jo vetëm njerëzimi, po edhe hyjvan të dhështat që shkatruan kur dje dënimi i Allahut i bërrash me se Pse kur dënimi i Allahut në kod Nuhit alayhis salam, ai mshiroi Allahu krijesa të tjera për pas aty në çaj tha marrë na nie, kanë i çift ka apo krejt me çka ka i bën rrash me tokë. kohën e lutjes alayhis A ka ardhë hadith pejgamerit a lehi salat selefe, se kur e ka Xhebrail alayhis salam dhe kemi fol më herë kemi fol për dënimin e lutit kur e ka marr me një krah me një pjesë një e në krahet vetë ka qiu nal në qiell dunjas me lashtë qiell dunjas e ka një zhurmen, që kërizmen e pulave të knejzëve dhe qeve, ja ka kthyte po hum në tok me çka ka dhe hyjën te haj rezultati i riut. pra me fjalë tjera Allah do të më krahasë në Kurse që kurse me thonë dikujnë e përshamull, onë e të shtinë dhe të kallë me që ka ka. Pra, a, a për dini kujnë e bërë një gjënohë? A, a dini e kujtë i bërë gjënohë? Sa hirë, shetë një riu, ga bërë një riu, por pëndohet një riu, e pranë që ka bërë bëmë, sa, e vërtet. Dhe Allah u shumë dira e pëndime, gjithë në qela, e lëhamdullë Zotit. pëzotit. Dira e sa, natërë e shdesa dhe në për lindja Mirë po më bëzë zotit kofër më leftu dinin e të madhe të Allah. A në këtu të se zotit barafsh me tokë, dhjeve shtype dhe shpinë të anë, hajvan të shtas, të shpes, dhe qka kaj bëzë zotit, rafsh me tokë të barë, kjo të ala. Pa Allahu, mirë pa Allahu, ju nuk i denan, por i shtyni a fatizan, ila e gjelin mësëmma, të i rësat ju vjen aty një kuhet caktuar, një kuhet caktuar. Fa idha gja e gjeluhum, la jistë e khirun e saatën, wa la jistë e kdimun, e kur t'ju vjen përstajat t'ju në gjelë, a, as para, as para, pa fun, qof se individ, qëftë se shëqëri, qëftë me qëftë zotit dënim, qëftë Allah me amër shpirë të këtë dënja, e me shkubë botën tjetër, edhe me pa dënimin e vërtet, që ka përmëtu i madhja Allah të barekë, e vëtaj. Wa lillahi ma yakrahuna wa tasifu alsinatuhum wa likadhiba anna lahum alhusna. Pra, ata që orrejnë ata pjanë veshën të modit Allah. Dhe ata që apëthojnë me gjuhë të tyne, është rranë që pëjshpifin të modit Allah. Po thojnë, enë lëmë ulë husna, se ne kemë gjenetim. Thëshim për Arabë, kështë të që thëshim për Arabë në gjahin djetë. Anë pëse në kemi thonë Arabë, këshim problem besimin e botës djetër. Probleme këshim shumë. Por thonin, për dhe nëse ka gjenet, nëmër një, ja, na, ja, këtë sigur të kemë, na. Trend, të të që ty në kanë blej me pare. Pra, pëse, ka kush dikush që më rëtën gjenet ma shumë se na, nëse të ja pëthu ka, na lua dhe që, që pëpajtujmë, nëse ka. Ka dikush kush që më shumë se na, të sigur të kemë, sigur të kiti? E këtë rashëgu, babës të në këtë rashëgu të kiti sigur të? Ta, ta ka bo baba të që kiti sigur të. Allah po të ata me gjuhë të tyre rrenin, la ilaha illallah, ila, bënë vetin çep jo lorën ton. Ju ka lorën ton, an lahumul husna. Sa ta kanë jenetin. La jarama an lahumun nar, wa annahum mufratun. Nuk ka pik dyshimi se për ta xhenami la ilaha. Muhammed Rasulullah. Nuk ka dhe sa ata kanë më fut me shpejtësi dhe pa prit heq, urgent kanë me hinë gjehnem. Po, po, sa pështin dhe kanë gjehnem, fa përti ma am 5 minuta a fata, jasë një minutë vëllohve, sa të kap me loqe e vdekjes për, për dure. Vetë, sa të kap, tapë, se së të më shiran, se së kam shira jo. Ja ka hjek bir Allah, hojra, i madhruar e rahmet edhe mshiren prej shpirë të të caj. Ajo kriju për dënim, o kriju me dënu njëri jun, mu hakmar në të madhët Allah, hëzë u e Të barëke, o të hala, Allahu na mundësof gjenetin, ja, rabbel alemin, e në arruj për gjëhnamit, e në fërësof të manin në zamërat tona, e në bëft me tu me ki din, e më knas me ki din, e me vdek me ki din, e më njall me ki din, ja, rabbel alemin, ذوتي شبلي في الله تعالى علم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ارض انا شكايه زامر زمر ماش نزين لو تنجيك دنيا ما الله ترى سنبانا تنجيك دنيا اش باش Allahu Trab Ya seni bana Elden deş koy Ye tapın mu Zemramaş zi Cunahet kallu Duyun Asis lëtu në kur për Allah As bali jem fejsh dhe s'hara Vjeti kën shpejt E ta shpëqana Allahu të rëbë se s'ju bana Vjeti kën shpejt E ta shpëqana Allahu të rëbë se s'ju bana Asis Allah asbani emsecdeskarum yeyet ikesh beyta shoqana Allah qutru sesyubana realizo studio produksiyoni kranariya na brist